Tre studentë shqiptarë të konservatorit të Vienës, me që koncerti i tyre i parashikuar për në datën 14 dhjetor në Vienë, u shtypën në datën 8 mars po në Vienë, për shkak të pandemisë. Mbritën të japin koncertin edhe në salën Tonina Rapi të Liceut Artistik në Tiranë, në festivalin ndërkombëtar të pianos Pianodrom. Violinistja Jonela Nini e shoqëruar në piano nga Kristi Fizi, interpretoi valsin e trëndafilave dhe sonatën numër 2 për violin dhe piano, Mouvement Contraire, lëvizje kundërt e Aleksandër Peçit, që sipas kritikës së muzikës Iliriana Dema, që një duo që u kujdes ta trajtonte pjesën me finesë dhe bukuri femërore, por të zbulonte edhe gjendje dhe karaktere me kontraste dhe dramacitet, meditim të brendshëm sa intim, aq edhe të thellë. Ndërsa po sipas muzikologes Dema, kulminacioni i koncertit padyshim u krijua nga pianisti Kosti Deti, i cili interpretoi Frymëveriu Peçi si një dedikim për 70 vjetorin e lindjes së tij. Për Kosti Detin, as fjalë e përdorur nga mjeshtrat e letërsisë nuk do të mund t'i përgjigjej dot magjisë që krijoi talenti, fantazia e pasur, aftësia magnetike, konceptimi artistik dhe virtuoziteti i këtij alieni, siç e quan Iliriana Dema, këtë gjeni hipnotizues dhe befasues, që bazat e para muzikore i ka marrë në shkollën e muzikës në Korçë e më pas në Vienë. Do të çuditni edhe Vienën me këtë koncert. Shpresojmë. Sidomos shqiptarët gjithmonë lenam, kudo që vijnë. Kështu që në Vienë niveli sigurisht që është mjaft i lartë, po mund të them që ndjenjë do një ndryshim të jashtëzakonshëm, sepse unë kam marrë pjesë në shumë festivale të ndryshme, konkurse, masterklase, kështu që me shumë modesti, po është një vazhdim, një rutinë, domethënë për të perfeksionuar sa më shumë për të ardhmen. Edhe krahasuar me Korçën? Korçën nuk e vëmë asnjë. Korçë është Korçë. Është vazhdimi i rrugëtimit tonë dhe unë do thoja çdo zhvillim i joni artistik është një simbioz krahasuar edhe me shkollimin tonë në Shqipëri. Duam gjithmonë të sillim kontributin tonë këtu në vendin tonë. Që koncertin që do bënim në Vienë ta sillim edhe këtu në Shqipëri dhe në Vienë do takohemi me publikun në datën 8 mars në një sallë shumë prestigjioze aty është. Jeni në vendin e Mozartit, kështu që keni mundësi të përfitoni shumë, por ndoshta edhe shkolla shqiptare ju ka dhënë shumë. Sot në sallë kemi pasur disa nga figurat më të rëndësishme të shkollës këtu të liceut. Kanë nxjerrë nxënës që janë në të nivelit europian të gjithë, nuk kemi vetëm ne. Kështu që është gjithmonë kënaqësi të vim këtu edhe të na rikujtojnë të gjitha.